Përshëndetje për gjithë ju që më ndiqni. Receta e radhës e cila do ju prezantoj është byrek me mish pule. Në blogun tim të recetave keni shumë lloje të ndryshme të byrekut, por byreku me mish pule është njëra e parë që po ju prezantoj. Fillimisht hapi I parë shkojmë me mishin e pules, pra këtu kemi rreth 800 gram gjoks pule. Mishin e zjem vetëm me kripë, pasi mishi të zihet, e largojmë me lëmë pak të ftohet dhe prejmë në këtë mënyrë. Mishin pastaj e ndajmë në fije sa më të imta. Në anën tjetër në një pjatë rrahim dy vezë, shtojmë kryp, shtojmë një gotë qumësht, ky është hargji që do e përdorim për lyrje të petëve. Këtu kemi 100 gram djath kashkavall, Tek mishi shtojmë 400 gram ajk, shtojmë djathin e grirë, shtojmë piper të zi, majdanoz të fatë, Pra është një kombinim fantastik që jep një shije shumë unike byrekut. Shtojmë vaj ulliri. Këtu kemi 500 gram petë të gatshme. Petët fillimisht I lyejmë me hargjin e përgatitur më parë. E lyejmë petën më parë, pastaj shtojmë edhe një petë. Prapë lyejmë dhe vazhdojmë me mbushjen me mishin. Pra mishin e vendosim në skaj të petës. Mbështjelljen e bëjmë në këtë mënyrë. Kështu veprojmë deri në përfundim të gjitha petëve dhe të hargjit të përgatitur. Byreku në fund e lyejmë me hargjin me vezë dhe qumësht, por te ky hargj shtojmë dhe vaj ulliri. Pjekja bëhet në temperaturë 200 gradë rreth 30 minuta. Apo varësisht edhe nga furrat që I keni gjithmonë thënë që ju duhet ta kontrolloni secilin në shtëpinë e juaja sepse furrat mund të dallojnë. Pra vërtit është një byrek I shpejtë, por shije mbetet ta provoni dhe të bindeni edhe vetë se ka një shije vërtet unike. Pra kjo ishte receta për sot, uroj të jetë edhe pelqyeshme për ju.